YouTube, vamos ir no telefone? What? Alo? Oh, përshëndetje, YouTube! Përshëndetje, Gafi. Urime për 200.000 suba. A e din se ka 2.000 gati apo 3 pa postu video ti? Faleminderit shumë, faleminderit shumë për urimin për 200.000 subscribe-a. E di që s'kom postu video që një kod gat, po arsyeja është se po du kom vendos me lënë më YouTube-in. Çka po do me bë? Me lënë YouTube-un? Oh, kuku, mos më bë nervoz. Mi hyp aeroplanit e me ardhë me ti pre vesht. E që ato syza që i ki nuk kanë ku trinë më kur ti këpuz vesht. A e mure vesh? Okej, të kërkoj falje. Më falë bile që e kom pas këtë menim. Ska nevoje për kërcënime. Shumë shpejt kom e postu video tjera. Bile që po të tregoj. Video të rodhës jon vloga në për Evropë pa merak. Ku me shku në për Zvicër, Gjermani, Francë, etjere, etjere. Kështu që kam e pas vloga shumë shumë të bukura. Po ta jap fjallën. Please, veç mos hajde me mikë putë vesht. Se pasu za une nuk muj me po hiq. Okej, në regull. Kalo mirë, po të pres me video të reja. Për ndryshe, e din ti preva vesht. Goce bukur, goste jane, eksa jane, aron prandera, ti më more, më rëmbede, zemrën time. Moj goce jane, moj goce magjike. Edhe vet muzika po ju tregon se në cilin vend jam duke shkuar. Oje, përshëndetje gjithve. Unë jam Gafi. Edhe jeri mi kthyer me një vlog tjetër pas një kohe shumë të gjatë. Oh my god. Prej vitit të ri nuk kam postuar as edhe një vlog. Wow, çfarë po ndodh me Gafin? Atëherë, për ju që se dini, Gafi është shumicën e kohës, domethënë gjatë Twitch jam live çdo ditë gati. Jo çdo ditë, po njoft 3-4 hera, 5 herë i bje që jam live në Twitch. Për ju që se dini, linkin e keni në description, edhe gjithashtu Real Gafi e kom emrin në Twitch. Mundeni me lyp edhe me po follow. Tani, që ose thoni pse Gafi e të shkumpej, po shkoj t'i vizitoj shokt që i kom atje. Mecin, Endron, Yllin, e të jë, disa të tjerë. Po, gjithashtu edhe po shkoj mja bo Mecit për hajër podcastin që ka bo, edhe më ka thirë, më ka thonë Gafi, ma se ku mbo podcastin, po kom qef, më kon ti ai personi por që ku me të marrë një intervista dhe që kena me fol. Lofe, muabet, pytje, përgjigje, etjere. Atëherë na veç po shkojmë në pej edhe po shihemi shumë shpejt, do me thonë. Falni që s'kom postu vlog që një kotë të gjatë. Ku më rikthy? O, zoti nga të kuqen. O, Allah, ish Allah s'kom polic. S'pas nga do me thonë pështova. Në sekund fundit, dla, që hamin po semafora, në sekund fundit, po të lejtë, dla, po e këtë e gjelë për të përbo të kuqja, që ha me bo, ha dhe ikëm. Mahala ma e famshme në pej. Pi lypi youtuberat e famshme kënej pori, po s'pisho kërka. Ku je me ci? Ku je me ci? Që e ikin mundu? Alo. Sa herë ku me taku këtë njerë, gjithmonë smut bac, lukri, shpinda, kryt. Vështë ka zëtë diska, une kur e më kohën sa ti. Po? Hekra me bakrë me shroka për me nxesë këmë hongër. Shtrofat përgjit me apo përgjit? Me vaje, pa vaje. Qërë gjysh? Hadë për herë, hadë për herë. Nuk është talo e pas tru me qërsh. Se këna këshyrë pasërtin, gamerat pasërtin nuk e këshyrin fort. Hadë vesh pak kamerën, hadë e një për pak. Edhe ato në vesh mund shpëqit. Hadë për shëndetje. S'kom fshi. Si ki prej që shto, ha? Ja, jo, ala, shumë e paske po film. Mirë është po ala duhet mu për mirë sot. Në YouTube ku e ku mpohem video, ka do të shumë e vogër. Shumë e vogër, që rëtër. Ama këtu, do me thonë, një me, po mu ishe... Që ullu atje, ullu, ama kamerë. Ko gjë po mu ishe? Ullu atje. Brandi mbisa ferve, atje. Edita, apo? Alo, për shumë. Veshë në vyrë ala mikrofona, Gafi. Do le dhe i kom qitë, do sanë dhe duhet me mi bo ekstra. Njerëz, ku jëmë konë? E këta është ta pytje që atyja, ty pytjet. Nalë. Ma. I ka rritë vlogët, s'ka ndryshimet e mdoja. I e ligë pa ku mdohet. A jëmë trash? Ja, ligë. A jëmë ligë, a, kok në ligë. Ej, tash nga që këra me bo këtu, dini ku ini me këshur ju atë video. Bre, tash kalë zëj, i sot një avhin. I sot i dyti. Sot një avhin. I treti, o sot, 3 mars. Ose të shtu krejt, pytjet.
kena me vet këtu s'ka s'di unë as hiç sens. Je i gatshëm mu përgjigje se mos përgjigje. Çdo sa. Se kum pa herë. Përgjigje ose pije. S'ka këtu përgjigje ose pije. Tash na vjen asistenti i podcastit ylli. Thirë pa çfarë do pije ne ti merr i lidh me izolir. S'nuk shihet çka po pim na aty. Shimi ha, hajde për pak. La italiani. La tante mi cantare. Sono sono in marzo. Great bukur e kom dresh. Tash më pru njerëzit ti shiftit shuk asë fikuin ato zban. Do të më prosha. Ti në shuk i zban, a? Ja ja. Çfarë? Në shuk i komë ardhur. Në shuk i komë ardhur. Shukin duhet. Pyetje ekskluzive. Ty edhe ato. Po marr shuk ja. A din? Kom dash, çore. Kom dash. Kom dash më thirr bashk, po të na thon nuk ishit kthy bashk se do të jeti për lan. Ishim për lan podcast, ishim kthy bashk. Do të mëçi po flaje, po thëna me bus nesër. U kry podcastin mas një ore, jena qëtu, tu qëlliqa dhe Hamza në erdh, në kartë pak misafir, po e shini do thonë podcastin komplet të meci. Ka dollë diqka bukur, i kena folë do sene... Që si kini ni. Që si kini ni as një herë, po, it's okay, edhe që ose më shini që jom me lotë të nësy, që më kanë bo diqka, po kem të kesh, kem të kesh për të foto. Kena re, po me folë mirë. Shemi për pak. In a quick sec, change her clothes and then make a Snapchat. If she gon' talk about it on her Facebook, I'm like, baby, I thought it was past that. Walk in, walk out, to the top. What the fuck is all that talk about? I bet I take up the room. Louis V, Louis V, Louis V. Walk in, walk out, to the top. What the fuck is all that talk about? I bet I take up the room. Movies, through the union, but I can come, niggas running on pain. Tricks on my dime. Ejo, përshëndetje gjithve. Unë jam Gafi. O zot, që sa s'kum bo video, piqë tunës. Dhe më dhënë, kërim konë të mecim podcast. Ja, ja. Isha loqë. Ja, ja, s'pon pëlqen. Poshtë më s'ka radari. Më s'o policia që atje. S'pon pëlqen. Puna që sot të mpëlqy zoni, nese, o të mpëlqy, o të na pëlqy shumë, ama është zoni i vogël dyqysh. Apo, Mark? Do më kërë mund si mu bo dhe pak ma i marë. Edhe, Gafi i ka po 200.000 subscriber në YouTube. Hajde më reparë, hajde më reparë, hajde më reparë, hajde më reparë. Por, 200.000 subscriber, si mi pëllu 100.000, si mi bo 200.000, si 300.000, ajo... emocionet e Gavit janë të njëjta, do më dhe s'ka ndryshu kur që vesh 200.000 subscriber në bo, unë e hala pare s'ku në bo edhe qështu me radhë. Tash, për 200.000 subscriber përja u bëjmë qefin atyne që para 6 muje kërë këm postu videon me kërë që e këm bo të cev kjerin, do më dhe në zhurmën që e këm shtu si e këm e këdhe një katalizator. Tash, përshkëm të kurti, pja e kim edhe qatë cen, ta këshyrim ave bojna përdo krejt, ave bojna shumë bukur. Nuk i dihet. Markin e kena sot shofer personal. Do më thonë naftën pse ku më pagu unë sot u jani. Unë jo kryesore. Kryesore ti jo është divesh për dollën dhe fund për shtypish. Hajde më shkojmë Gjakov. Po shkojmë Gjakov, sa të kem frymë, sa të jem qau. Për këtë vend unë do të këndoj. Sot kemë shkojmë ngur buk të zeni imperial më daj. Zeni imperial. Zeni imperial shkojmë. Hajde më daj. Ti si e shkojmë. Nuk për kërë, ti si kërkushi, kapim për kërë. Jukin, drom kokain, drejnë saba, e mushi e shpin. Ti folë për killa, po ajki, në qa të mbur, pa ti ka të ajki. Dhe co papidu, koste vas koste, rrithi i gjoni, rrugani, e unë që të rinë kjave. Uuuu! Kave ka jem mate pa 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 pa. Kave ka jem mate të brak mija që mirë më late pa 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 pa. Kave ka jem mate pa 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 pa. Njeri lumtur që po bëhë gjurma, ha?
Po s'po s'po ai lungë për më bëhë të zhurë. Ja, gjë lungër, të më të rënë. A shta shojë, pek, me kalimin e kohës. Qe? Qere, qere, qere. Se që ka që jegër? Se? Që kjo u kanë, arsua pëse u kanalë shumica e zonit gjurëmës. Që kjo është arsua pëse ka me bo kjeri gjurëmë. Dhe më thëmë vesh që kjo pjesa ma e vogël që se a kena hek herën e kalum. Tash a kena hek, tash e shohim se qysh ka mukon, nuk e di, do ta shohim. Jem frym e sa t'jem gjall. Na u kry ceva. U polirot. Vesh nga ka vetë më ngjyros, ha? A jo. Jo, më në mos ngjyros. Ma mirë original. Tash nga është rodhat e automatiki. Hajde manual shoki grafit ma i forti. Me na montu cevën. Për ndryshe kjo është automatiki. Do shta se keni haru. Me emër në letër njoftim automatik. Kjo është pra ma i bukre i gjekës. Qështë më dogët? Po di, halo njerë. Moja? Jam një atë cilë. Shaj bon e marë? Një shumë. Plok shkotu një që ta shot, që ta shot nërë. Jebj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 eb
nimeni nu poniet, vezi, pe muș, gaz, fantazie. Dar mă thân, u bo dhe qa është ka u bo. Që ke u prit, dar mă thân. Ska mo, tash mo vesh ose janë dzeri motorin këtë pi venit. Na Jusuf kamerën. Hajde mi angu zonin Mercedesit, se kesh të thash BMW, kesh të thash, kesh të thonë BMW. Qfar zoni, mër? Qfar zoni? Qfar? Tash e shuash. Shuko mo djema, apo më përshëndet pak? Shuj tash, veç qëtësi. Hajde, vartë, hajde. Pjam shumë drejtorit të. Drejtorit? Drejtorit kia? Qtash unë. Jo, së nëse. Jaj, ma shumë unika, ma. Përime! O, valla. Që e ki po? E shu ishë në video është akon po? Ej, ha? Ku të shumë unika? Përdet, kur gjosë është kjo? Kjo kur gjosë, Jusuf? Alo s'ki nisha ki me ni? Alo s'ko nisha ko me ni? Po? Me bismillat, ja. Ku? Oh, e shë ki bumër, e? Ku? Shë ki bumër, e? Prit brezu, sa lo kur gjosu kjo. E goti. Hajde. Kështë obo? A të shumë të më të rilë këmë. O, nani, o pëto. Ja, u puna hon. Ja, të shumë nikë. Kukë dojshë.
E pas ke po. A po t'na lut frym, ha? Po. Te lukti, po, po, te lukti diçka, diçka po t'vo te lukti. Goje tashni. Jaj, s'ka i ki bo. Hajde natën e mirë, Jusufi, me shku në shpi me fletin qumë. Hajde natën e mirë. Shemi djem, kalu në mirë, me urime Ramazani. O, një me urime Ramazani, hajde baj. Hajde, tung. 5 minuta më vonë. Shikoni këtu, kush në gërë prej France. Imagino, me shku njerë në France e mos me vizitu Parisin. Shka me po sikur e shkru me. Kalzo pse, kalzo pse, ma shpejt. Alon i vlog këtem nuk e kom përmend, pas nga ka dal koha, edhe Moti u koni keqe për shëto. Na vjen keqe. A, Moti, me dit që isha shkrin, me dit që kishë roko kriza ma e madhe në bot, unë e pashku në Paris, e me knu muziken, sa t'kem fryme, sa t'kem gjallë për Parisin. Gjo që shke veç pak sot këmë me sot këmë gjallë. Miro, gjyre daj posh alojnë për kotë keqe s'ki shku. Jo, da, adin që shukon kohaj keqe. Ha, ngoj misorin nga ademi. Ukon ekstrem shi, bile bile bor karo. A karo gurzi, gurzi a karo. Bor karo. Gurzi a karo. O, bor karo, far gurzi. Për deri sa zbje gurzi nuk në gjeje që kohaj keqe. A shkën bashkë? Kur? Kur dush? Këdora, a pagun ti? Aaaa! E të zuna keqe. Një dy fjallë bukra të mira, shukon Franca. Nice, super. Nice, dy fjallë u kry. Okej, okay, misë të dashur, Jusufi e ka një zonin e kerit, tash është koha me një unë e zonin. Për momentin pëmdo këtë ketë ndrysh, veç një sekund. Ama njerës pëmujna mi dhënë se pëmdo këtë që policinë e kena mrapa. Polizajen. Polizajen. Dhe tash shpejt ka marrë dënim, mësë marrëm në i dënim tjetër, së mdo këtë bakë suzi. Kanë dënu për bileta, po? Në Zvicër. Sa 75, a? 75. A di që kishe bo me 75 euro, mrate? Iq më së më kalëzo se pedi. Ma mirë së më të kalëzo një. 75 per person, kaka. 75 her 2, 150. E goti. Hajde. What the fuck? What the fuck? Shkoll bomë, rrët. Dishka ro. Pas ka një fantozmat. Dishka ro. Shkoll bomë. Oho. A e ke preka? Po dhe, e kum hek krejtat katalizator, shke ka pas krejt. Po ama stage në i sen? Stage moti është i bomë. Ama tash edhe halo ma mirë, hec. Shkoll bomë. Këtë pështet ke normalitet tash edhe ma shumë të të pështet. Kaj, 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 kaj. Oooo! O Allah! O Allah! A, policia më do. Mobre. Pa sharrup. A i ki mropa? Jabe se se konë me neve. Yp, yp, boni, pa sharrup. Vesh s'po di ku është. Dika uni, veç ka s'po di. Këtë ndryshe ma u ka bo? Unë e t'kallëzoha, valatën. O, i djem, a kem hyp në Maserati, a në Benz, a qa kem hyp... I... Shumë ato është tu, a? Ekstrem! O... Okej, okay, miqë të dashur, deri këtu e keni shikuar vlogun, por... Vlogu përfundon këtu, bëni like videon, mos harro... Për më ardhë vlogi tjetër i radhës shumë shpejt, edhe arsyen pse i kom dru tabelat e veturës. Nuk i kom mu ato 4x4 që shikun pas. E di që e keni bo pytje shumë, ose e keni vrejt, po ju tregoj video e vlogin ashen. Bëni like këtë video që më ardhë vlogi sa ma shpejt. Fajmë dhe që e keni shiku, kaloni mirë dhe agjarim sa më të lehtë këto dit e bukurat e Ramazanit. Bye bye!